Kusë ndëruar të RTI-s, jemi në pjesën e tretë të emisionit Paradita në RTI dhe si që ju paralajmëruam, do jemi në lidhje direkte me Durim Berishën, jurist i cili jeton për momentin në Gjermani. Mirë, po ajo çfarë neve na intereson është se Durim Berisha është njëri nga njerëzit kryesorë të nismës apo iniciativës për ndryshimin e udhëzimit administrativ. Udhëzimi i cili tash sa kohë po i ndalon apo po i pengon vajzat tona, motrat tona të shkollohen në shkollat tona në Kosovë për shkak që nuk lejohet pra të bartin shamin. E Durimi tash sa kohë është duke marrë pra këtë iniciativë e që ka pas një mbështetje të madhe edhe të xhamatit dhe shoqërisë në përgjithësi. Mirë po, se si po ecë kjo iniciativë dhe çfarë do ndodhë në ditën e vazhdim, do mësojmë përmes lidhjes direkte që Durimin e kemi në lidhje apo. Selam aleikum, përshëndetje nga Prishtina. Selam, përshëndetje naj. Durim, si keni kalu sot, mirë? Mirë, faleminderit juve. Mirë, përgjithësi. A Durim, po lidhmi direkt në temë për të cilën tashmë është kjo temë e njohur për të gjithë shqiptarët anë kënd, madje edhe në median sociale dhe atë tradicionale, tema për ndryshimin e udhëzimit administrativ. Keni pasur mbështetje jashtëzakonisht të madhe, të paktën unë kështu e kam pa ose mendoj, mirë po, si kanë ecur rrjedhat deri më tani të kësaj nisme apo iniciative? Për shtypja jonë do thëtë edhe juvja nuk është e gabume në lidhje me kampanjën, në lidhje me mbështetje, në cila ka te kalu prishmërit tona, nëse mund të them ashtu, përshka këse ka qenë një iniciativë ma shumë spontane, në ditën kërë është dërzu kërkesat, në isërmen miku e i mirë, shumë i mirë Liridoni, ka fillu pastaj edhe me kampanjën në rrjetet sociale. Ajo që na ka befasu gjithve është mbështetja e madhe e kësaj nisme që fokusin e ka tek jetësimi i lirive dhe drejtave themelore, konkretisht të drejtës për arsimim. Është mbështetja e madhe edhe prej komunitetit jo musliman, për shkak se ndonëse preken vajzat e komunitetit musliman, nuk është se fokusi është vetëm tek drejtat fetare, mirë po fokusi në tërsi është tek jetësimi të drejtës për arsim, pasi dihet që ka vite që përmes një udhëzimi administrativi, cili në të vërtet është një akt juridik i pavlefshëm, po pengohen fillimisht nga një herë edhe po dështon në tërsi e drejta për arsimim, mirë po edhe po shkakton vetgjyqësi, po mbi gjitha po shkakton polarizime dhe debatet të panevojshme në shoqëri. Prandaj nisma është sot në ditën e 8 të saj, edhe zakonisht e këne në shoqërinë kosovare jemi të mësum që kampanjat mos me zgjatë mbi 2 ose 3 ditë, edhe shohim se çdo ditë në pështetja veca vjen në rritet. Prandaj jemi të lumtur që në shumicë, me pak përjashtime, është ka kuptuar drejt mesazhit që dëshirojnë ta përqojmë, sidomos edhe nga mbështetja që marrim nga të gjitha grupet e shoqërisë, po dallim besimi, po dallim gjinie, po dallim etnie, se ne jemi duke u angazhuar që t'u mundsojmë të drejtën për shkollim të barabartë dhe çësjen e barabartë në arsimim vajzave tona në Kosovë. Vetë fakti që është që pra iniciativat jemi mësumi pa 2 dit apo 3 dit dhe pastaj gjëmatja apo shoqëria ftofët, mirë po kjo nisë më si duket nuk është ose nuk e ka njetë në gjuhën e popullit monal me 2 apo 3 dit, po vazhdon të ketë edhe më tutje pra përhapje në mesin shoqërisë, në bështetje, ma dje kemi pa edhe bashkësia islami ju kam bështet, ma dje edhe shoqëria civile, ma dje edhe të tjere që nuk i përkasin kësaj feje heq, mirë po ju kam bështet në këtë nisë. Kjo është që po na gëzon, na kemi qartësu që në fillim të kampanjes, se nuk e kemi ndërmend të ndalemi deri në realizimin e kërkesës, që është anulimi i këtij akti juridik pavlefshëm. Ajo që na dje e kemi publikuar është një seri e vendimeve të qeverisë, ku një numër i madh i udhëzimeve administrative të paligjshme janë anuluar. Dhe ajo që na ka befasu të gjithëve në lidhje me këtë udhëzim administrativ ka qenë fakti se ndonëse ekspertë e angazhuar nga qeveria kanë orë në përfundim se kjo është një, jo vetëm dispozita, jo vetëm një tre paragrafi, një pikë 13 që fletë për atë që e kanë quajtur ata uniform fetare, po që në të vërtet
është realizu vetëm në pengimin e vajzave me mbulesë në pjesëmarrjen e procesit mësimor. Mirë po të rruzimi administrativ është pa bazë ligjore. Dhe ne kemi qenë jashtëzakonisht lumtur që të gjitha shtresat e komunitetit na janë bashkangjite, në veçanti pastaj ka qenë një ndjenjë jashtëzakonisht e mirë, kur edhe Bashkësia Islame si institucion kompetent për përfaqësimin e interesave të komunitetit musliman dhe për angazhimin e mbrojtjes drejtave të tyre, kur dihet se Bashkësia Islame në vazhdimësi e ka ngritë këtë çështje, pra po flasim, ne nuk jemi ata që e kemi nisë këtë kampon, mirë po nëse mund të them në atë që liridonim, e tha liridon kurte, na ndoshta do të jemi ata që tullën e fundit po ja vendosim këti procesi. Për shkak se nuk është një proces që është nisë për qëllime bajraktarizmi, për qëllimit, për përvecimit meritave, thjesht është një proces që e kemi pasë për mes diskutimeve, takimeve, për mes kampanjave të mahershme, që ma shumë kanë qenë në fond të një mirëbesimin nda i barëzve të institucioneve publike. Sot jemi do të nditën e 8 pas dorëzimit formal të kërkesës, edhe kemi pasë që hapat juridik, pra inicimi kërkesës, e pastaj nëse ministeria, që ne nuk besojmë që ministeria nuk do të reflektojë, sidomos kur sot asnjë jurist i vetëm nuk del dhe argumenton të kundet e nasoj që ne kërkojmë, përkundrazi e përmenda që edhe vet juristat e angazhum nga qeveria përmes gizit Gjerman Kanor në përfundim se ky ozim administrativ është i pavlefshëm. Mirë po, kemi qenë që në fillim përgatitur që nëse është nevoja do të vazhdojmë edhe me padije administrative, sepse kjo çështje nuk ka epilog tjetër përpose evitimin e kësaj paligjshmërie. Keni thënë që ka 45 ditë kohë pra që të reflektojë qeveria në këtë rast Ministria e Arsimit, pa kështu thot ligji, brenda 45 ditëve duhet të jep një përgjigje, po ose jo. Pastaj vazhdon tutje. Ligji për procedurën e përgjithshme administrative përcakton se një procedurë administrative që iniciohet në bazë të kërkesës së palës duhet përfundoj brenda 45 ditëve. Në rast se brenda 45 ditëve nuk refuzohet kërkesa, apo nuk përmbushën kriteret tjera për një shtyrje objektive të afatit, pra jo për një prelungim të vazhdushëm dhe të pakufishëm, atëhere nëse nuk ka përgjigje negative, pas 25 ditëve nënkuptohet që kërkesa është aprovu përmes asaj që quhet heshtje administrative, dhe në këtë rast në bazë ligjit për procedurën administrative, ministria e ka obligim, ligji madje përdor termin pavonesë, të dorëzoj një vërtetim për aprovim të kërkesës, pra nënkupton që të dorëzoj një vërtetim përmes cilit konfirmohet se kërkesa për anulimin e nenit 3 paragrafi 13 të ozimit administrativ është anulu. Në të kundërtën, nëse ministria e refuzon brenda 45 ditëve, atëherë kemi mundësinë e iniciimit të padisë së konfliktit administrativ, që prapë po e riflektoj se jam i bindur që nuk do të vjen situata deri aty. Keni thënë që ju ka kërkuar takim dikush nga Ministria e Arsimit dhe keni refuzuar, me qenë se keni thënë drejtësia nuk negociohet. Kërkesa ka orë dire nga, ose të them, propozimi nga dishmeria, mos keq kuptuat si kërkes në kuptim të nënshtrimit ndaj kërkesës tonës, ndaj kampanjës tonë, mirë po ka qenë një nga dishmeri shumë korekte e personalisht ministrës që na pret në një takim. Mirë po ju e përmendet që në fillim që unë jetoj në Gjermani dhe për momentin e kam të pamundur të udhëtoj për Kosovë, për shkak të çështjeve familjare. Dhe jam përgjigj publikisht atë që do t'ja thoj edhe në takim, sepse një takim për një çështje të kristal, të kaq të qartë, mund të realizohet vetëm me qëllim që të njoftohemi se po sot ju kam ftuar që t'ua dorëzoj personalisht vendimin për aprovim të kërkesës, ose të na njofton që po sot do të publikohet vendimi për ndryshimin e ozimit administrativ. Në të kundërtën, nuk ka arsye që të takohemi, sepse nuk negociohen çështjet
juridike nuk negociohet drejtësia, nuk negociohet që të shmanget përmbushja një detyrimi ligjor, sepse në të vërtet Ministria e Arsimit, në bazë të ligjit për procedurën administrative, ka qenë e obliguar në momentin që është njoftuar se dispozita e caktuar apo akti i caktuar është në kundërshtim me ligjin dhe me kushtetutën, ka qenë e obliguar që vetë ta anuloj, vetë ta ndryshoj. Pra ne thjesht nuk jemi të kërku diçka për te i kornizës ligjore, nuk jemi duke luftu me realizu diçka të jashtëzakonshme, ne kemi kërku nga ministria që thjesht me përmbush detyrën që janë ngarkon ligje. Për këtë arsye, tu e marë parasysh që kërkesa jo nuk ka hasë në veshurdhër, opinioni e ka kuptu që tash kjo është obligim ligjor i ministrisë, personalisht i ministres zënës nga gafëci si ushtruse e funksionit ministres e arsimit, atëre nuk e shohim të arsyeshme që të takohemi e të bisedojmë rreth modaliteteve të kërkesës, sepse është një çështje aqe kristal të sot që nuk ka asë një dilemë mbi bazushmërinë e kërkesës që e kom dërtu. Si ndryshohet udhëzimi administrativ? Sa di pra nuk ka nevojë të diskutohet në parlament, mjafton një nënshkrim i ministrës dhe çdo gjë rregullohet apo? Po, ekzistojnë dy mundësi, ekziston mundësia që përmes një vendimi për ndryshimin e udhëzimit administrativ, i cili pastaj i bashkangjitet udhëzimit administrativ, vendoset që të fshihet në një caktum, apo ekziston mundësia e dytë që ministra atë dokument që ministria e posedon versionin Word e fshin vetëm pikën 1.13 të 1.3 dhe publikon udhëzimin e ri administrativ pa atnet. Të mirë po të e marë parasysh që vetë qeveria ka konstatu që tërë udhëzimi administrativ është pa bazë ligjore, atëre ma urtës do të shte që ministria të del me një vendim për mes cilët një thënë se është anullu në tërsi udhëzimi administrativ 06.2014. Liridoni, nëse nuk gabojmë, është ankuar se po i fshihen komentet tek postimet e Arbrina Gafcit. Po, këto nuk e ka vërejt vetëm Liridoni, e kemi vërejt gjithë, ka reaguaj, kam reagu edhe unë, madje kam etiketu në postimin tim edhe zonjën Gafcit. Apo i bie kjo që Arbrina Gafcit nuk është e gatshme të diskutoj tutje? Ose... Jo, unë personalisht po flas për përshtypjen time, reagimi im ka qenë që të ndalet fshirja e komenteve dhe ka ndo. Janë fshirë një numër i madhë, sidomos komenti Liridonit që ka pasur shumë reagime në komentin e tij, do thotë reagime mbështetëse. Mirë po, është ndalë fshirja e komenteve, për shkak se postimi i zonis ministre është referu që është si plagjaturës në universitet, dhe komentet tona kanë qenë në raport me ndryshimin e udhëzimit administrativ, është mendu që janë komente jo relevante, mirë po mandej pas reagimit tonë, zonja ministre me qëllim që të mos keq kuptohet ai veprim i saj, ka ndërprerë procesin e fshirjes komenteve dhe tash i gjeni prap një numër të madh komenteve me hashtag ndryshoj një udhëzimin administrativ për Shamin, pra ka qenë një reflektim i menjëhershëm dhe shumë korrekt i zonjës ministre. Muaj shtator do të jetë një muaj që vajzat, motrat tona të kenë të drejtën të shkollohen pa pas probleme, duke bartur Shamin. Këtë po shpresojmë që të jetë. E thash, tu e marë parasysh që kërkesën e kom dërzu me një gusht, a fati 25 ditë është deri me 15 shtator. Ne shpresojmë dhe besojmë se sa ma parë që ministria të reflektoj, si pas dëshirës time do të kishë qenë që ajo të kishë ndodhë qësh në janar të këti viti kër është dërzu një kërkes pothuajse identike, nuk kam qenë një hori për atë kërkes, sepse do të kishë ambështet edhe në atë po iniciative në shoqatës World Hijab Day Kosova, të cilin e ka inicu zonja Valbon Bytyqi, do t'i kisha mbështet me qëllim që të mos ndërpritet të rruga administrative, përshkak se të e marë parasysh që edhe në atë ko ka heshtë ministria, ka egzistu mundësia që përmes padisë se konfliktit administrativ ta dëtyroj ministrin, ta dërzoj vendimin për anullim, mirë po padia nuk është ushtru brenda afati, ta është hupa afati për atë qështje,
dhe shpresojmë që në rastin ton tash mos ketë nevoja fare të vjen te padia, po që mas lartu brenda kësa jave, ministri ata ta aprovoj kërkesën ton dhe t'i përgjigjet thirrjes së komunitetit popullit të Kosovës, për shkak se mbështetja është jashtëzakonisht e madhe edhe lirisht që mund të konstatojmë që mbështetja gjithë do ditë e ma shumë për rritet. Pra nuk bëhet pjallë për një zbehje ose për një përseritje të personave të njëjtë, mirë po mbështetja vazhdimisht poshtohet edhe të grupe tjera, sepse është kuptu që kjo kampanj ka fokus kryesuar të vetëm mundësimin e qasjes së barabartë dhe pa diskriminim në arsim, ashtu si që i kam kërkuset edhe avokatit popullit që të mbërmbush detyrat e tij kushtetuese dhe ligjore, që të gjitha edhe institucionet veprojnë për pushtje me kornizën ligjore në fuqi. Durim ka pasur zëra se mund të ndalohet edhe me legjë nëse nuk është e gatshme qeveria në këtë rast ministri i arsimit, pra kjo gjë mund të rregullohet me legjë, pra që i bie të ndalohet me legjë dhe pastaj mos t'jep hapësirë më për të bërë kësi kampanja, sa qëndrojnë të vërteta këto dhe si është rregulli në këtë rast. Kufizimi i lirive dhe drejtave themelore mund të bëhet me legjë, mirë po pa cenuar esencën e asaj lirie dhe të drejtave themelore. Duke marrë parasysh se mbulesa është pjesë esenciale e lirisë së besimit, atëherë këtu nuk mund të ketë kufizime. Po përmendet vazhdimisht Franca si shtet laik, se tek ne në kushtetutë është përdorë termi shtet laik dhe neutral, e cila në të vërtetë i referohet pak ose afisarit, e cila në atë kohë ka kërku vetëm që Republika e Kosovës mos ketë një fe zyrtare, pra që shteti të mos ketë karakter fetar, të mos privilegjohet një bashkësi e caktuar fetare, ndonse në anën tjetër privilegjohet kisha ortodokse serbe. Është një farë paradoksi, një kundërthanje, po juristat e atëhershëm nuk është që i kanë kushtu fort rëndësi rregullatives ligjore. Franca ka një status tjetër të rregullimit të çështjeve të lirive dhe drejtave themelore, sepse në Francë lirive dhe drejta themelore nuk kanë karakter kushtetues. Ato janë inkorporu për mes deklaratës universale për të drejtat e njeriut që e kanë bu pas revolucionit Borgjes Frances dhe cila thirret për mes preambulis e kushtetutës aktuale, edhe në anën tjetër përfshirë të kliria e shprejhjes për mes konventes evropiane për drejtat e njeriut. Pra nuk ka një katalog që shë ka Kosova garantimit lirive dhe drejtat themelore dhe nuk ka një kufizim për kufizim si kur Kosova që thotë nuk guxon të cenohet esenca e asaj lirie dhe të drejtë themelore. Në Kosovë, edhe si kur do të tentohi që për mes ligjit të regulloj kjo qështje, për shkak të reagimit social nuk besoj që parlamenti do të aprovonte, e para, e dyta, do të kërkoj edhe shumica e dyfisht, pra 2/3 e votave të deputetve të pakticave, edhe të e po mbështetjen e jashtëzakonshme të deputetëve që përfaqësojnë pakicën jo serbe, pra nuk po duhet të përmendim emra, po gjithë prej tyre kanë shpreh hapëtazi mbështetjen, nuk besoj që cili do koalicion qeverisë ose cila do iniciativë do të kalonte, po do të rrëzojnë parlament vetvetiu. Pra, ajo që ka mund them është, në Kosovë nuk ka nevojë të lejohet përdorimi i mbulesës në institucione publike, qoftë nga nëmpunësen, qoftë mësuset, qoftë nxënësit, qoftë studentet, qoftë zyrtarët caktuar. Në Kosovë ka nevojë të largohet ndaleta e vetme e paligjshme që është në fuqi. Atëherë, Durim, falenderoj shumë për këtë lidhje dhe për këto informacione. Të dëshirojmë suksese në këtë nismë, sigurisht duke të mbështetur edhe ne dhe të gjithë shoqëria kosovare. Falënderit shumë, përzoj rastin që falënderoj juve dhe si cilin që na kam bështet, sepse po një aktivizëm kaq të unifikuar, kjo kampanjë nuk do të kisha arrit asë të kishte jehonën që ka asë efektin që posinojnë të ke. Falënderit edhe njëtë, përshëndesim. Që do të mjetë.